Prishtina, si është Prishtina pra në këto qaste sa ka qarkullim, në t'ju japim edhe juve pak një përshtypje. Ndërsa, në tani realizojmë një bisedë me Denis Avdi, i cili na vjen nga zëri i Romëve, Ashkalive dhe Egjiptasve. Flasim për temën çdo fëmijë në shkollë, një fushatë e cila është filluar disa muaj më parë dhe si po funksionon, si është gjendja në përshkollat tona, fëmijët e këtyre komuniteteve sa po vijojnë mësimin. Denis, mirëserdhe. Sergej. Këtë fushat do të jeni duke e vazhdu dhe po më duket se këtë herë keni marrë pak më seriozisht se radhëve të tjera, sepse vërehet në bazë të statistikave të cilat i keni bërë, se në vitin 2022 dhe 2023 ka pasë braktisje bukur të madhe të mësimit të shkollave nga ana e nxënësve. Po, e vërtet, ne si organizatë kryesisht e kemi këtë qëllimin që me pas përfshirje sa më të lartë të nxënësave në përshkolla. Edhe si idena ka ardhë edhe kampanja që kemi një izë gjatë këti vitit, që me i parandalu me një farfor me braktisje shkollore ose me ngrit vedisimin të kë shoqëria ose të kë prindrit, njërë që me pas një numër sa më të ullë të braktisjeve shkollore. A për neve është një fakt shumë shqetsus, përshkak se në momentin që ndërprehet shkolla të kë vajzat ose të kë fëmijet e komuniteteve Roma Shkali dhe Egjiptian konsiderohet me një farforme shkëputje nga një ardhmje më e mirë për ta. Edhe për këtë arsye ne jemi duke u angazhuar sa më shumë me programe, me aktivitete të ndryshme që me i përfshi sa më shumë në shkollë, që të kemi sa më shumë rezultate pozitive dhe të kenë ata arritje sa më të lartë. Një metodë që e keni zgjedhur janë këto challenge të cilat vetë që jeni duke i përdorë, sa apo kanë efekt mirë, çka po veprojnë një konkretisht për mes tyre? Po, ideja ka qenë që me kriju sfida të ndryshme, ku kanë me dërgu mesazhe njerëz, persona, prind, drejtor të ndryshëm, të cilët e kanë një rol, nëse kisha mujtë me sujtë ashtu, dhe ata me dërgu mesazhe të ndryshme për rëndësinë e shkollimit, për përfshirjen e fëmijëve të tyre në shkollë. Njëkohësisht vijnë disa mesazhe prej drejtorëve të ndryshëm, të cilët i ftojnë prindrit që më marr shumë më seriozisht punën e shkollimit të fëmijëve të tyre, edhe në qëtë formë ne po mundohemi sa më shumë me ngrit vedisimin. Përveç sfidave të cilat jemi duke i bërë, ne kemi ardhë deri tek ideja që me bo edhe panelet të ndryshme të diskutimit, ku i ftojmë prindrit, njerëzit nga lagjet, ose kushdo qoftë, që me marë pjesë në këto panele edhe me diskutu ma gjërsisht për problemin edhe për sfidat. Po, në diskutimin që i kini pas me prindrit e këtyre fëmijëve, pra e pame edhe në ekran që janë 82 fëmijë konkretisht që kanë braktisë do të të shkollën, çfarë potencojnë ata, pse po ndodhë kjo? Cilat janë problemet? Po, kryesisht probleme ka të shumëta, janë ato ekonomike dhe sociale. Mirë, po e vërteta është që njëna prej problemeve të sapo krijuar janë edhe librat, ku krijohet një problematik për ta, për shkak se nuk ju sigurohet 100% dhe si kisha mujtë me thonë që rikthejnë ato fondet të cilat i japin. Sa janë pajisur fëmijët e komuniteteve me pajisje me tekste shkollore dherë në këto kohë, sa keni informacione? Kryesisht të gjithë kanë apliku për këto fondet që mi marë prej institucione. Mirë po, shumica edhe kanë hezitu me i ble ato librat për shkak se kanë pritë së pari që t'ju dalin ato fonde më pas me vazhdo me blerjen e librave. Nuk kemi pas ndo një ankes që nuk kënë dalë mjetët për prindrit, mirë po ka qenë një hezitim që nuk bëhet. Kjo ka qenë hezitim i përgjithë që në faktikisht, por më intereson sa kanë arrit me upajis me tekste shkollore, dhe thët, a janë sfidu në këtë drejtim procesin mësimor fëmit? Po, ka qenë një sfid fillimisht, mirë po më pas e kam pa që shumica janë duke i marë këto mjetë dhe kanë vazhdu me blerjen e librave, gjë që ka siguru që fëmit e tyre me vazhdu shkollimin. Gjatë procesit të aplikimit, ka pas shumë organizata shoqëri civile, cilat punojnë për komunitete, që janë angazhu që me i asistu në që drejtim, që me i bëhë qëto aplikimit, përshka këse për prindrit ka qenë një sfid, përshka këse nuk kanë rasti që me apliku për një gjëtë të tjilë, gjëtë cila ka qenë
se që e thash sfiduse, mirë po ka pas organizatat cilat kam punu në këtë drejtem edhe janë mundu sa ma shumë që me, që me asistu në mirë që fëmijët e tyre të i marin ato mjete dhe më pas të i shfrizojmë për mbledhjen e tekste shkollore. Po sa i përket gjithë përfshirjes së fëmijëve në për shkolla, do të thotë në nivel të vendit. Sa jeni të kënaqur, do të thotë, sa janë të përfshim fëmijët e komuniteteve dhe a trajtohen njëjtë si fëmijët e tjerë nga bashkëmoshatarët, nga mësimdhënësit? Sigurisht është një problem po ashtu i cili duhet diskutuar për shkak se jo gjithmonë janë të përfshirë fëmijët e komuniteteve romashkali dhe egjiptian në shkolla, sa i përket socializimit të tyre. Për këtë arsye ne kemi punu shumë që drejtim dhe kemi realizu projekte multikulturore ku qëllimin e kishin që me i promovu komunitetet e tjera, komunitetet në romashkali dhe egjiptian, mënyrë që komuniteti shqiptar me kuptu pak ma shumë për kulturën, traditë, zakone të ndryshme me të cilat ata i kanë, edhe në këtë formë me i socializu sa më shumë edhe me arrit deri tek përfshirja e çdo fëmije në aktivitete të ndryshme. Njëkohësisht ne jemi munduar që me kriju klube të gjithë përfshirjes ku krijohen në shkolla disa një klub i caktuar ku do të ketë përfshirje të gjitha komuniteteve dhe më pas në momentin që vinë disa vendimet të cilat ata dojnë me i marë brenda shkollës, ideja ka qenë që me përfshi këtë grupin gjithë përfshirës në njërë që vendimet mu marë për gjitha komunitetet balazi. Si po funksionojnë këto? Këto po e pyë sepse në para disa ditësh kam parë, do të thotë në rrjetet sociale dhe nëpër media ka qenë një rast, ndoshta ju kujtohet edhe juve, nëse zgaboj ka qenë në Prizren, ku ka pas probleme pikrisht sa i përket tyre fëmijëve dhe mësimdhënësës. Mësimdhënësja më duket se ka qenë në komunitetit, ndonëse pash një numër të madh të prindërve të cilët do të ishin komunitetit shqiptar, të cilët e donin mësimdhënësën dhe flisnin në superlativ për të. Por që pati probleme me një shkollë aty që është bërë grumbullimi i të gjithë nxënësve të komuniteteve, ishte një problem. E dini çka ka ndodhur me këtë rast? Të them të drejtën, mos ka qenë ajo dita e abetares ose diçka. Ndoshta ka qenë ngjarje, po, nuk e di sakt, por po, e di që ka qenë problem dhe sfidë pikërisht po, tema për cilën ne po flasim. Po ka qenë një rast i tillë, mirë po sipas gjitha informatave që kemi arrit me i marr, kryesisht ka qenë një keq kuptim për shkak se mësuesja ka vazhdu në vendin ku është zhvillu dita e abetares, ka vazhdu vetëm si vizit me nxënësat e komuniteteve romashkali dhe egjiptian, e që nga ana e mediave kryesisht është keq kuptu. Po mendoni me prezencën aty në atë, jo, nuk është ky rast, jo, është rast tjetër, do të thosë, i përket procesit mësimor, po ndoshta edhe nuk ju kujtohet ky rast. Mire, te i kalojmë. Sa po mendoni që këto fushatat të cilat ju po intermerni, po ndikojnë pozitivisht dhe, a keni arrit që në bazë të fushatave dhe të mbledhjeve të ndryshme të cilat i mbani, ti riktheni këta fëmijë të cilët e kanë braktisë shkollën, ti riktheni sërish në bankat shkollore? Po, në kritë qëllimin e i kemi që mi rikthy ata në bankat shkollore. Të bazun statistikat që kemi arrit me i marë, pri klasës së parë deri në klasën 9, 15% pri krijuesve qëndron jashtë bankës shkollore. Pri klasës së parë deri në në të pestën. Pri klasës së 6 deri në klasën 9, 35% pri tyre qëndron jashtë bankave shkollore. Ndërsa në klasën e mesme, pri klasës së 10 deri në klasën e 12, 70% pri tyre qëndron jashtë bankave shkollore, ndërsa vetëm 30% në përshkolla. Kjo është një ngjarje jashtëzakonisht shumë alarmante për neve, edhe për këtë arsye jemi tu punu vazhdimisht në çdo tem. Tash, sa jemi duke arrit me i rikthy nxënësit në përbankat shkollore, është një çështje kogja problematike, përshka këse ne mundemi me funksionu si raportus, ndërsonë për shkolla, Ministria e ka propozu që me kriju grupe për parandalimin dhe raportimin e praktiseve shkollore, të cilat funksionojnë në atë formë. Apo ndërmerë dikush diçka dhe të po, nga këto grupe? Po, ka raste që shkollat kryesisht ndërmarin raste specifike dhe i raportojnë ato, edhe më pas e egziston organizatat të tjera të ndryshme, cilat meren me rikthimin e tyre në për shkolla.
Por ata cilët e praktisin në shkollën është jashtëzakonisht shumë e vështirë me me rikthy për shkak të martesave të hershme ose për shkak të lëvizjes prej një vendi në vendin tjetër. Sidoqoftë, edhe pse bëhet lëvizja, do të më vazhdo me viju mësimin në vetëm nëse është migrim dhe sigurisht që... Po, kryesisht ata migrojnë dhe më pas një kohë e caktu me kthehen, edhe më pas nuk e shohin si opcion vazhdimin e shkollimit. Edhe në qësi rastin ne po kemi vështirësi me i rikthy, mirë po organizatat të tjera cilat kryesisht punojnë që drejtim e kam për obligim që spaku të bojnë të pamundur në që ata të kthehen në bankat shkollore. Po, për fund, cili është hapi konkret të cilin do ta merrni, a ka diçka më ndryshe që keni mendu që të ketë efekt edhe më pozitiv? Ideja është, se i përket që soj kampanjës, ideja është që me ngrit, e përmendit edhe mësimdhënësit që soj janë të përfshim. Ideja është që na me bo edhe disa aktivitete ku mësimdhënësve ja ungrisim me një farfor me vullnetin që me punu ma shumë me nxënësat e komunitetit e Roma Shkali dhe Egyptian. Gjatë këti viti, ne po planifikojmë që me pas edhe çmimet ndryshme cilat do t'i ndojmë për ata cilët kanë kontribu në këtë drejtim, edhe më pas me një farforme me ngrit atë vullnetin tek profesorët, tek mësimdhënësit, që me punu ma shumë me komunitet, përshkak se ata janë të cilët munden me ndiku shumë tek fëmija, edhe me ngrit me një farforme me ngrit atë nivelin ose atë rolin e nxënësve të komuniteteve Roma Shkali dhe Egjiptiane për shkolla, gjë e cila mundet me u bo prej tënve, edhe në qëtë formë po dojna me ngritë e vullnetin të këfëmit, përshkak se fëmija shumënice në rasteve varet edhe prej mësimdhënësit, edhe në qoftë se mësimdhënësi ka interesim që me vazhdu, që me punu më shumë me ta, po besojmë që mundemi edhe mija dalin që drejtim. Po, mirë, po urojmë pra që t'ju shkoj mirë kjo fushat dhe po urojmë që t'arini rezultat sepse shkollimi fillor do tëtë është obligativ dhe këta fëmijë duhet me qenë bankat e shkollës sepse në qofë se nuk janë bën dy të këshia, nuk e vijojnë mësimin, por në anën tjetër ka dhe të këshia tjera se ata fëmijë janë jashtë shkollës dhe natyresht që përballen edhe me probleme më pas të natyrave të ndryshme. Po, e vërtet, edhe po besoj që me aktivizimin ton të përgjithshëm, mundemi me arrit deri tek parandalimi i braktisjeve shkollore, për shkak se me të vërtet është një formë më e mirë që këta fëmijë që me pas sukses shumë atë lartë. Mirë, Denis, sukses edhe njerë, faleminderit. Faleminderit shumë edhe për juve.